Të nderuar miqtë, unë gjithë të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë të përditshëm mesazhi i unë gjithë të ditës. Jemi datën 16 mars dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga libri i fjalëve të urtë kapitulli 10 vargu 1 deri në vargu 22. Do përqendrohemi vetëm në vargun 22 ku na thuhet bekimi i Zotit pasuron, ai nuk shton asnjë vuajtje. Si të kuptojmë këto fjalë? E para duhet dim se bekimi i Zotit pasuron dhe këtu i urti Solomon e ka fjalën jo vetëm për pasurinë materiale, monetare, ose për një shëndet të mirë dhe një jetë me mirëqenje, po e ka fjalën për pasurinë shpirtërore. Në dhjatën e vjetën na përmenden shumë njerëz të bekuar dhe të pasur, siç ishte Abrahami dhe Jobi. Por ka një për neve kur e shikojmë për të parë këtë fjalë të urtë na duket një kontradikt, sepse bekimi i Zotit pasuron, ai nuk shton asnjë vuajtje. Kur ne dimë që edhe njerëz të Perëndis kanë vuajtur. Për shembull Jobi ishte njëri i Perëndis, një njeri i veçantë në kohën e tij, ndryshe nga gjithë njerëzit, por ai vuajti shumë. Por këto vuajtje ju lejuan nga Perëndia, por nuk i erdhën nga Perëndia, sepse djalli tundusi i tha Perëndis që Jobi të falenderon, sepse ti e treguar shumë bujar me Jobin, pra i ke dhënë një familje, i ke dhënë fëmijë të shumtë, i ke dhënë pasuri, prandaj edhe ai të falenderon. Po merja këto dhe shikoj se si ai do të mallkoj. Atëherë Perëndia lejon që djalli t'ia marrë Jobit këto si pasurin, si familjen, madje dhe shëndetin, që të provoj besimi Jobit. Por nga të gjitha këto fatkesi që i ndodhën Jobit, na thuhet tek libri i tij, në të gjitha këto Jobi nuk mëkatoi dhe nuk paditi Perëndin për ndonjë padresi. Kështu që u tregua virtuti i Jobit dhe Jobi u bekua në mënyrë të veçantë nga Perëndia, ati ju dyfishua pasuria, krijoi një familje të re dhe po ashtu edhe vitet e jetës ju dyfishuan. Por si të kuptojmë përsëri këto fjalë, ai nuk shton asnjë vuajtje. E para këtu duhet dim se Perëndia është burimi i çdo të mire, siç na thot apostull Jakobi në letrën e tij, më konkretisht thot: "Vëllezërit e mi të dashur, çdo dhuratë e mirë dhe çdo dhuratë e përsosur është nga lartë dhe zbret nga Ati i dritave, pranë cilin nuk ka ndërim dhe as hije ndryshimi, dhe Perëndia kurrë nuk bën keq." Përsëri apostulli na sqaron, askush kur të ndohet mos thotë të ndohet nga Perëndia, sepse Perëndia nuk mund të ndohet për të keqin, dhe ai vetë nuk të ndon asnjëri. Por secili të ndohet i tërhequr dhe i ndjedhur nga dëshirimi vet. Pastaj dëshirimi, si mbarset, pjell mëkatin dhe mëkati si dëkryet pjell vdekjen. Prandaj ka dy lloj vuajtjesh, ato që lejohen nga Perëndia si bekime, që neve të na tregohet besa, virtuti dhe të lartësohemi, të pastrohemi si ai ari në zjarr për të shkëlqyer ashtu siç duhet, paskorje. Ka dhe vuajtje që vijnë dhe për shkak të mëkatit. Dhe kur Lurti Solomon thotë që ai nuk shton asnjë vuajtje, e ka këtu fjalën për vuajtjet që vijnë për shkak të mëkatit. Këto vuajtje nuk janë nga Perëndia, këto vuajtje janë pasoj e mëkatit. Apostull Petro e ka sqaruar shumë qartë këtë. Ai thotë: "Sepse çfarë lavdije do të ishte po të duronim kur të rihemi për mëkate, por po të duroni kur vuani për të mirën që bëni, kjo është hir për para Perëndis, sepse edhe për këto thirret, sepse edhe Krishti vuajti për ne duke na lënë një shembull që të ndiqni gjurmën e tij." Prandaj të dashur më Krishtin, Perëndia bekon, ai nuk shton asnjë vuajtje të keqe, por lejon vuajtje me hirën e tij për të mirën tonë, që neve mbasi të kalojmë këto vuajtje të kemi një nderë dhe lavdi të përjetshme. Ashtu siç na thuhet edhe tek lumurimet e Ungjillit sipas Mateut. Lumi ju kur t'ju fyen dhe do t'ju përndjekin dhe duke gënjur do të thonë çdo lloj fjalë të keqe kundër jush për shkakun tim. Gëzoni dhe ngazolloni, sepse shpërblimi juaj është i madhë në qiell, sepse kështu i kanë përndjekur profetët që qenë përpara jush. Këtu pra të dashur më Krishtin, mendoj ta mbyllim edhe takim për sot, por takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.